Quhem Nura Al Khazali, vi nga Jordania, jam gazetare, jam influencere, po gjithashtu edhe aktore. Në fermën VIP do vi për një eksperiencë kaq të bukur, se më pëlqen shumë t'i mësoj gjanat e fshatit. Në qoftë se do luaj dikush me mu, ketë kujdes me mu. Unë jam single dhe shpresoj ta gjej një fshatar të mirë. Po të jetë pak i gjatë, pak zeshkan dhe të ketë punë me palestër. Kam pas një lidhje gjatë, ndihem e zhgënjyer dhe nëse është një çun brenda që do ma ndroj krejt mendjen dhe do i them atij që bravo të qoftë. Unë jam gocë e llastuar. Unë kam një këshill për fermerët që të mos më zgjoj herët, ose ai që do më zgjoj herët, ma bi kafën aty te kreveti, ju lutna gjumin, mos ma prishni se do jem shumë e keqe pastaj. Mos të ma gjej dikush pikën e dobët në atë shtëpi. Unë e kam frikë vetëm nga gocat, se me çunat jam luftarake. Kam nëntë tatuazhe, kjo pjesa e krahut është pjesa e familjes time, tjera do i merrni vesh në fermë. Te pjesa e fermës që do më pengoj ma shumë ti mu është pjesa e barkave. Do më bëhet fytyra më duket krejt puqra. Go, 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 go.